Iniciativa për kishën Guri Themelit filloi në fund të verës së 9 defesës nga një grup studentësh dhe stafit të shëndetare. Pas projektit verës, ishim tek shtëpia e një prej organizatorëve të projektit me filmin Jesus, David Carpenter. Por në atë mbrëmje, më kujtohet që David Biti dhe Tani Mano, që ishte shoku im, përmendën idenë sikur të fillojmë një kishë vetë. Edhe mua nuk më pëlqeu ideja sepse perceptimi im për fillimin e kishës ishte duhet të fillonte në një mënyrë gjithsesi, as nuk e kisha ide. Nuk kisha menduar më përpara, por thjesht nuk më pëlqeu që ne tani të fillojmë një kishë. Nuk duk arrogante ose nuk duk jo e përshtatshme që ne të vendosëm të fillojmë një kishë. Kështu që unë ju thash jo, nuk do fillojmë kishë, po deshet me mblidhemi çdo të tjerë. Adhurojmë Perëndin bashkë, por tash nuk jam se konsideroj kishë. Me zgjuarsinë tyre, Tani dhe Davidi kanë thënë ç'fëndsi ka, ç'ndryshim ka, që ka gjithë bile. Që i fati është ju ngodhë. Edhe ishim një grup i mirë, që mbledheshin çdo të diel, adhuronin Perëndin, lexonin dhe predikonin nga Bibla. Edhe një prej këtyre, pra mund të kishte një 2 muaj që ne ishim mbledhur, dhe në një prej këtyre të dielave ishte David Carpentieri, pra që po lexonte Biblën me ne. Dhe ishte tek Veprat e Apostujve, tek kapitulli 2, kur po fliste se si ata mblidheshin, ndanin bukën bashkë edhe predikonin nga ose ndiqnin mësimet e apostujve. Edhe ndanin bukën bashkë, mblidheshin rregullisht. Dhe u largua Davidi pas mësimit që dha, kurse ne lejtëm edhe pak. Dhe aty më kujtohet që ishte sikur kush e di çfarë kishte ndodhur në Amerikë të tjera, por aty po i thoj atyre vëllezërit si shpapën. Edhe si është puna apo dhe ne jemi një kishë. Po da thonë, kjo është ajo që bën të kisha. Kështu që besoj që ne mund ta festojmë ditëlindjen e kishës. Sot do jetë ditëlindja e kishës. Kështu si që jemi ashtu do shkojmë pimi i bios, se nëse kishim probleme me bios. Tek Lana rrishe e mushme me tube kështu famë. Që që të dolën bashkë dhe festuam, ishte kuptimi i fëmijës tonë qytetarë. Edhe ndoshta për ato vit të parë, kur kemi filluar, kemi formuluar, kemi diskutuar formën e udhëheqjes kishës, vizioni kishës tonë, vlerat e kishës tonë, mënyra si e organizojmë punën tonë. Dhe që atëherë kemi fiksuar në si që ka qeliza apo grupi jetëve kishës tonë. Me që se ne i rapuar çdo javë gjithë bashkë, pra seksi ka qenë gjithmonë tek jeta e grupit tonë. Ëndra jonë ishte që ne do kishim një bashkësi dinamike, gjithmonë ishim të përkushtuar për të qenë bekim për bresin e ri, dhe bresi i ri në vendin tonë ishin studentët. Nuk kishim të martuar akoma atëherë që të kishin fëmijë, që ju nuk po mendonim shumë për fëmijët, po mendonim më shumë për rinjin, edhe për ungjillizmimin e të rinjve, mobilizimin e tyre, përgatitjen e tyre për të qenë qytetarë të çmuar të një shoqërie që do rrëzonte me vlerat e ungjillit. Pra ëndra ishte që do rriteshim, do shumë fishoheshin dhe do ishim një krip apo krip edhe prit në këtë vend. Ëndra tona ishin që do kishin drejtues të shumt në fronte të ndryshme të shoqërisë, edhe që do mbeteshin një pikë referimi për ungjillin në Tiranë dhe në Shqipëri, por edhe ta mësuar me mision edhe në vende tjera. Pa ishin nga fillimi shumë të qartë për rolin që kisha që tjetë të angazhuar edhe në mision.
Kështu që ai para shumë mision që kemi përshkruar që në fillim ka mbetur edhe sot një pikë referimi për ne, sepse është praktikisht e njëjta gjë. Skritat e fillimit ishin pikërisht për kuptu cili është orientimi ynë teologjik, nëse duke një mbështetje denominacionale, por ne nuk kishim një ide specifike dhe lidhje me denominacione. Edhe që fillim ishin të qartë që ne nuk duam t'i përkasim domosdoshmërisht një denominacioni, por do të donim ta ndiqnim Perëndin që edhe ai të na mësonte se ku e si duhet i kuadroheshim nëse duhet. Që kjo ka qenë ajo sfida e fillimit, do thonë, ku do mblidheshim, si do siguronim para për qiran që duhej, për aktivitete, por sfida zakonshme. Kur u largova unë në 99, pra nga 95 deri në 99 do të qenë këtu. Por në 99 u largova unë dhe Petriti ishte përfaqësuesi kryesor nga pleqësia. Edhe ajo ka qenë një periudhë e vështirë e kishës. Aty kanë qenë sfidat kryesore. Mendoj që kemi hasur në lidhje me mungesën e qartësisë, mendoj unë, për autoritetin në kishë. Se ne ishin vëllezër, nuk ishin në halt më me thonë që ky është pastori dhe ju do t'i pideni, por kishin një organizim keqësor. Dhe disa prej atyre çuna atje ndjeshin sikur janë më të mençur se Petriti. Banda po i thoshin Petriti, pse do binemi ty? Fatmirësisht Petriti ishte dhe Ardini atëherë me Petritin në atë kohë. Edhe Plikena ka qenë edhe një vajzë tjetër. Ata ishin një mbështetje e mirë për Petritin, për to qëndruar përballë këtyre konflikteve që nuk ishin të shëndetshme. Këto mund t'jenë disa për sfidat që kishim. Më momenti i parë ishte pikërisht aty kur dalluam që kjo është një kishë. Ja, të muaj ka qenë dramatike. Dhe në vazhdimsi mendoj entuziazmi që kishit, mendoj dashamirësia, gatishmëria për të marrë përsipër përgjegjësi, detyra, ka qenë konfirmuese e udhëtimit të Perëndisë për ne. Nuk di në një moment tjetër dramatik përveç atij filmi. Gjatë gjithë kohës Perëndia ka siguruar për ne, jo vetëm financiarisht, se nuk është se kishim ndonjë nevojë shumë të madhe financiare, me rolet e ndryshme apo me funksionet e ndryshme apo me punët e ndryshme në kishë, Perëndia gjithmonë ka siguruar drejtues. Mënyrë të çfarë për adhurimin, kështu që jemi të lumtur me sigurimin që ka bërë Perëndia për ne të vazhdojmë të adhurojmë si një familje, pa nevojë për shfaqje edhe për adhurimin edhe për predikimin. Unë kam shumë respekt për veten time, mendoj që jam predikues i mirë. Edhe duke pas edhe shkollën edhe përgatitjen profesionale, mund të kisha thënë idenë sikur unë jam i vetmi në këtë vend, por në mënyrë të qëllimshme përsëri kemi synuar që të kemi vëllezër të vëllezërit e tjerë të ndryshëm të predikojnë, të japin mësim. Sepse të gjithë mësojmë nga Bibla dhe të gjithë kemi dëshirë të dëgjojmë njëri tjetrin. Sigurisht kisha do vazhdoj sepse është e bazuar tek jeta e familjes, jo tek individët. E shquar, do thonë. Mendoj disa prej atyre mësimeve kanë bëjnë pikërisht me jetën me njerëzit. Njerëzit nuk është një punë e lehtë të merresh me ta, por edhe nuk ka një punë më të mirë se sa puna me njerëz. Në kuptimin që lulëzimi i njerëzve është fryti më i mirë që mund të ketë jeta e një njeriu. Kështu që punë e vështirë, zhgënjime,
të ndryshme, por edhe kënaqësitë më të mëdha janë me punën me njerëz. Befasia do ishte një nga mësimet e rëndësishme që kam marrë. Me që ti mund të mendosh që ky do bëhet dikushi dhe befasohesh që ai largohet fare. Dhe dikush tjetër që nuk mendoje që i ka kapacitetet, bëhet befasisht i mrekullueshëm dhe i rëndësishëm për njerëz. Kështu që mos me gjyku njeriu herët është një nga mësimet e mira. Nuk është pa vend mësimi i palit që thot mos i vendosni duart shumë shpejt mbi të rinj besimtar. Të janë disa prej mësimeve, me siguri ka tjera, por që Perëndia nuk të lënë dhe nuk të braktisësh në mësimet e tjera për ne. Në çdo kohë sfida, probleme, befasira, shqetësime, Perëndia ka dhënë një rrugëzidhje, ka qenë aty për të ngritur, për të ruajtur, për të drejtuar kishën. Për 30 vitet e ardhshme, lutja ime është që Perëndia do të vazhdoj ta ruaj kishën tonë nga mëkati. Domethënë, ta ruaj nga përçarja, ta ruaj nga mëkati që ka forma të ndryshme, domethënë lakmia për para, apo lakmia për pushtet, apo immoraliteti. Këto të treja mund të shkatërrojnë dëme shumë të mëdha. Edhe asnjë prej nesh nuk është i imunizuar nga rreziku. Rreziku është i pranishëm, nuk mund të thuash dikush ka arritur pikën ku nuk mund të tundohet apo nuk mund të rrësohet. Kjo është e rëndësishme për ne. Kështu që do na ruaj Perëndia nga mëkate të tilla që do të vazhdojnë të merremi bekim për rini. Tani kemi fëmijë edhe unë shpresoj që kisha jonë do jetë nga do kisha që do komplikoj jetën e fëmijëve me Jezusin maksimale. Por edhe me rinin studentore, ata mbeten akoma e ardhmja në shumë kuptime. Kështu që shpresoj me lutet që ne të jeni një kishë e brezit të ri edhe në kuptimin një kishë universitare. Do që studentët të vinë dhe të gjejnë një këmbështrim të rëndësishëm të kisha ja. Edhe e trena përveç rinis, gjithë shoqëria doja unë të gjende tek shembulli i kishës tonë me jetën tonë, apo edhe tek predikimi, jo vetëm nga podiumi, po predikimi, mësimi, forma dhe ndryshme se si ne përcjellim këmbështrimin tonë, shoqëria të gjejë një pikë mesërimi, të shohë që ungjilli është një pikë mesërimi për shoqëri, për jetën personale, por edhe për shoqëri. Dhe e fundit do ishte jeta jonë në mision të shprehet me përkushtimin e antarëve tanë për të shkuar përtej kufijve të Shqipërisë. Dhe partneritetet që ne duhet të zhvillojmë për ta bërë këtë më intensive, të kultivohen më mirë, edhe të vazhdojmë punën për të dërguar misionarë deri ku Jezusi të vi, ajo është një projektit tonë. Këto do i thoja unë, janë ëndra dhe mëshira dhe lutja ime kaqë. Përshëndetje Guri Themelit, jam shumë mirënjohës për vjetorin, 30 vjetorin e kishës tonë, edhe mirënjohës shumë për vitet që Zoti ka bërë në jetën tona, edhe se si na ka bekuar. Kam shumë kujtime, por kujtime më gjalla ishte kur ishim një grup i vogël, të gjithë luteshim së bashku, duke parë përpara se si mund të rritet të shikojmë kishën të rritet. Në fakt, ne besuam Zotit që dal nga dal, në miqësitë tona, në ndikimin që mund kemi të njerëzit të tjerë, Zoti do të na përdorë për më shumë jetë të ndryshuara në Tiranë edhe në bashkë Shqipërinë. Edhe më kujtohet kur ne mblidheshim bashkë edhe kishim orë të pafunda, nuk kishim një orë të caktuar, rishim gjatë. U lutshim, kishim kohë adhurimi, dashim nga fjala e Zotit, bëshim dhe gallata, por më kujtohet kur të gjithë si grup i vogël që ishim, mendoshim shumë për njëri tjetrin, ndihmoshim njëri tjetrin, aq sa kishna mundësi për të ndihmuar,
por më shumë më kujtohet se sa shumë kohë kishim kaluar. Kjo ka qenë gjë më mrekullueshme që kam parë në jetën time dhe mund tham kujtimet më të mira që kam pas në jetën time me kishën kur i themelit. Sfidat nga më të ndryshme, edhe gjithmonë Zoti ka qenë besnik. Mendoj që ne ishim të rinj të gjithë, nuk kishim një pamje të qartë si të jetë një kishë. Unë personalisht ndjesha veten shumë të paprgatitur për të qenë me drejtimin e këtij grupi, kur u larguar ylli ishte edhe më e vështirë. Edhe atëherë kuptova që unë nuk mund t'ja dal nëse Zoti nuk është me mua edhe me ne të gjithë aty. Më kujtohet shumë mirë Bërkena, Aida, e në vitet ato që ishim bashkë duke komunikuar se si mund të vazhdojmë. Her pas here mendoshim a duhet ta mbyllim kishën, sepse nuk mund të vazhdojmë kështu, por kena parë besnikërinë e Zotit se qëndruam bashkë, duke kuptuar që edhe vetëm thjesht nëse do të ngelim një grup i vogël, prapë ne do të vazhdojmë duke adhuruar Zotin së bashku. Fokusi jon ishte për të adhuruar Zotin së bashku, edhe të mblidhen shokët tanë, miqtë tanë, njerëzit tanë rreth nesh për të parë se si Zoti mund të ndryshojë jetët e secilëve. Unë jam ndryshuar shumë. Perëndia ka përdorur kishën në mënyrë të mrekullueshme për të ndryshuar jetën time. Jam rritur, jam pjekur me këtë kishë edhe di se si Perëndia më ka bekuar në mënyrë shumë personale, edhe me familjen time. Mendoj që kur mendohem për qelizën, sa filluam një qelizë të vogël, që ishim grup i vogël, aty filloi edhe ecja jonë, duke kuptuar se çfarë është kisha. E kuptuam se duke qenë bashkë, Perëndia mund na përdor fuqishëm. Qeliza u rrit, u bëm 2 pastaj. Filluam edhe u shumum, u bëm 3, 4. U ngritën shumë shpejt drejtues, pa pritë, pa kujtu. Perëndia na bekoi shumë me drejtues të ri. E ishte mrekullueshme. Kam kujtime shumë mira, kur po mendoshe një rast me Fisnik Zenelin, që kemi tani misionar në Bosnjë. Si do t'ja bëjmë, Fisnik? Çfarë mund të bëjmë? Me Altin Karriqin. Ishte moment shumë i veçantë, sepse të dy ishin djemt dhe tani janë burra dhe familjar, por që kishin një zell të madh për Zotin. Ishte e mahnitshme të shikoj jetët e tyre të ndryshuara. Disa herë mendosha me Bërkenën, a do t'ja dalim, si do t'ja bëjmë, si do ta ndihmojmë qelizën. Shumë ndihmë na erdhen edhe nga vende të tjera se si mund ta ndihmojmë qelizën, por mendoj që ishte uniteti edhe dëshira për qenë së bashku, dëshira për qenë në takimet e vogla së bashku, edhe pastaj në shërbesën e të dielës. Unë besoj fort edhe kthimi i yllit ishte një bekim për ne, në fakt ishte edhe një çlirim për mua, në kuptimin që kisha e besosha që Perëndia do ta përdor yllin shumë si një ungjilltar, dhe unë mund të them me plot bindje që ylli është një ndër ungjilltarët më të fuqishëm në Shqipëri, jo vetëm të qenurit e ungjilltar, por edhe për krahjen e kishës në mënyrë shumë domethënëse, më çliroi edhe mua kur erdhen, edhe unë shikoj kishën në rritje për shkak të përdorimit të jetëve tona, por edhe sidomos edhe të yllit, me mënyrën se si organizuam, edhe bashkëpunimi duke punuar bashkë si skuadër. Ishim 4 pleq të kishës që mbilleshim bashkë, takoshim çdo javë, edhe diskutoshim për kishën se si do duket në të ardhmen. Unë besoj prapë, e ardhmja është shumë më e mirë se sa ka qenë përpara. Edhe di që me besim njerëz të ri po drejtojnë, po ngrihen, edhe Perëndia po i përdor për lavdinë e tij, edhe për kishën kur i themelit të Shqipërisë. Është bekim të shikosh njerëzit rreth nesh. Po ta mendojsha 20 vite më përpara, do thosha që nuk do të ishim kaq njerëz sa jemi tani. Kisha nuk është ajo çfarë shikoni ju të dielën. Kisha shumë më e madhe se sa ajo çfarë shikojnë të dielën. Imagjinoni se sa veta kanë kaluar te kisha jonë. Imagjinoni se sa veta janë pagzuar nga kisha jonë. Imagjinoni se sa veta janë larguar në vende të ndryshme si jashtë shtetit, edhe brenda Shqipërisë, që kanë dalë nga kisha jonë. Janë shumë më shumë. Mund të jenë edhe 2 fishi e atyre që janë sot,
në kishë. Edhe kjo është një bekim i madh, sepse ndikimi jonë nuk është vetëm për kishën tonë në Tiranë, por ndikimi jonë është për gjithë Shqipërinë. Një familje në mision që mendon për të ardhmen, mendon për familjen, dhe me thekës dhe me fokus të madh për familjen. Kisha jonë vazhdon edhe unë kam besimin më të madh që Perëndia do ta bekoje. Edhe po të mendoj nga tani për 30 vjetorin edhe 10 vjet më pas, unë kam shumë besim. Edhe besoj që Perëndia do ta përdorë në mënyrë shumë të fuqishme, edhe në mënyrë shumë të veçantë. Edhe lutja ime është të shikoj kishën tonë një ndikim në çdo vend. Kisha Burri Themeli ka lindur që në fillim si një vizion i përbashkët të një grupi njerëzish, të cilët kishin dëshirë që të ishin dritë dhe krip aty ku ishin, në mënyrë që të gjitha ata që kishin përreth të pajtoheshin me Perëndinë në Krishtin. Kështu që unë mendoj që këta janë njerëzit kryesorë të cilët kanë pasur një ndikim shumë të madh në mënyrën se Kisha Burri Themeli u zhvillua vdek. Dhe do të thosha që një ndër shërbesat kryesore që i ka dhënë tonin dhe karakterin Kishës Burri Themelit janë grupet e vogla apo qelizat, siç i quajnë. Që në fillim Kisha Burri Themelit është konceptuar si një kishë qelizë, pra si një kishë e ndarë me grupet vogla, dhe grupet e vogla ishin pikërisht vendi ku jetohej jeta e kishës në Krishtin. Unë do të veçoja për shembull në 93-ën. Ishte një vit shumë i vështirë në Shqipëri. Kisha Burri Themelit ishte vetëm 3 vjeç, pra akoma një kishë e re. Dhe ne ishim aktiv në ndihmën e komunitetit shqiptar të Kosovës që u detyrua të shpërngulej nga shtëpitë e tyre për shkak të luftës dhe erdhin në Shqipëri. Edhe ishte një ngjarje goxha e veçantë. Edhe për kishën, sepse patëm një mundësi të tregojmë dashurinë e Krishtit tek njerëzit në nevojë. Dhe ishte me të vërtetë një kohë kur Krishti u shfaq madhështor tek ata njerëz nëpërmjet kishës dhe nëpërmjet dashurisë që kisha dhuroi tek ata njerëz. Rrugtimi i kishës ka qenë një rrugtim i bukur dhe i vështirë. Do të thosha i vështirë sepse kisha është arritur bashkë me qytetin dhe problematikat e qytetit ishin edhe pjesë e rritjes së kishës. Do të thoshta i bukur sepse në çdo vështirësi që ne kemi pasur gjatë kësaj rruge, ne kemi parë premtimin e Perëndisë të përmbushur në Kishën Burri Themelit. Ai që premtoi kur nuk do të la, kur nuk do të braktisë, na ka treguar çdo ditë gjatë këtyre 30 vjetëve që e mban fjalën, e mban premtimin. Dhe ky është bekimi i madh për Kishën Burri Themelit. Unë do thosha dashuria. Dashuria sepse Kisha Burri Themelit është një urë ndërmjet komunitetit dhe Krishtit. Edhe mënyra më e mirë se si mund të materializohet kjo urë është dashuria. Do të thosha që dashuria është ajo që na bën ne të veçantë dhe që na shtyn përpara. Një kishë që i shërben komunitetin me dashuri është një kishë që po tregon Krishtin në çdo moment. Shumë njerëz nga kisha që kur ka qenë kisha në fillimet e veta ishin fëmijë apo ishin adoleshentë. Dhe është bekim të shohësh ata njerëz sot duke shërbyer në Krishtin, jo vetëm personalisht, por bashkë me familjet e tyre, bashkë me fëmijët e tyre. Ne jemi shumë miq që kemi filluar si të rinj bashkë dhe sot jemi prindër dhe tani fëmijët tanë janë bashkë dhe kjo është e mrekullueshme të shohësh një njeri të rritet jo vetëm në shtat po edhe në Krishtin. Dhe kemi goxha në kishën tonë njerëz të tillë të cilët janë rritur jo vetëm në vite, por edhe në Krishtin. Edhe gjithashtu kemi parë shumë shpesh përgjigjet e lutjes kishës tonë për njerëzit. Kemi parë njerëz me zemër të thyer që
Perëndia i ka ngushëlluar dhe i ka ngritur. Kemi parë njerëz të cilët kanë qenë në të shmërinë që Perëndia i ka pas promuar dhe i ka bërë pishtar drejtues për ta. Prandaj kam që bekimi më i madh është të shohësh, kerë sy të shohësh çfarë Perëndia na ka dhënë për rreth, edhe çfarë po bën Perëndia rreth nesh. Besnikëria e Perëndisë e cila ka qenë e dukshme mes nesh gjatë gjithë këtyre viteve. Besnikëria e Perëndisë që po punon me një brez të ri, të përkushtuar dhe të zjarrtë me një zemër të madhe për Krishtin. Unë besoj që siç kemi ardhur në këto 30 vjet, ne do të vazhdojmë të shijojmë besnikërinë e Perëndisë, të shijojmë bekimet e tij, dhe Zoti do të ngrejë një brez për zemër të zjarrt për të, për të treguar të vërtetën e Ungjillit dhe dashurinë e Krishtit për gjithë njerëzit. Në fakt ka dhënë shumë mësime edhe ka dhënë shumë në fakt në rëndësi Perëndia më ka mësuar gjëra ka qenë duke më vënë edhe në punë, duke qenë duke mësoj ti dhe pastaj zbatoja. Më shumë ka qenë duke mësuar në fund të një procesi, në një situate apo një bare apo një konflikti apo një mosmarrëveshje apo një qortimi. Nuk ka shumë gjëra që ti sado që të mendon që di, sado që ti mendon që je i pjekur, sa ti mendon që ke eksperiencën, asnjëherë ti nuk ndihet, nuk mund të jesh i plot. Edhe mësim për mua që gjithmonë të analizoj që gjithmonë në fund të procesit, edhe mësimit që gjithmonë në fund. Ka shumë njerëz që duan të jenë drejtues. Ka shumë njerëz që kërkojnë një favor në kuptimin për çmë përpara të tjerëve, po të kenë një platformë, duke menduar që do bëjnë diçka më mirë se ai që është para ardhës, apo ndryshe, jo patjetër gjithmonë më mirë. Edhe diçka që duke menduar që kjo gjë do të çon më përpara. Edhe shpeshherë mendoj se çfarë mund të bëjmë ne, a duhet se ka të bëjë me ne që do të bëjmë diçka. Por këshilla ime më e mirë është këshilla më e thjeshtë. Është shkruaj Perëndia gjithmonë, shkruaj Perëndia për herë, shkruaj Bibla. Nuk ka më çudim më të madhe për një person që do të drejtojë sa të shkojë të ulet te Perëndia, të lutet Perëndin, të bisedojë me Perëndin, apo të qëndrojë me Perëndin. Kjo është ky veshën për mua. Ky është në fakt është farë unë pa di ka se vetësimi gjithmonë që unë do shkruaj te Zoti. Edhe pavarësisht situatës, pavarësisht kuzo do vendosi të parin apo të fundit në kish në kuptimin e shërbirit dhe të tjera. Për mua është atje ku do Zoti, por që ti mund të kuptosh se çfarë do Zoti për ty duke shkruar tek ai, duke shkruar te Bibla. Dhe për mua kjo është këshilla për këtë do. Ja, ata që do duam apo Zoti do nxjerrë për të përdarduar, se patjetër koha ka lënë për të gjithë. Mënyrën për të vazhduar misionin është duke u kthyer te dita e parë. Shpeshherë edhe për shkak të moshës të kishës sonë që është e re, 30 vite janë të rinj. Edhe një gjë që ka kisha jonë është që pavarësisht se ka 30 vite, me të 10 vjeçarin e fundit le të themi janë ngrohtë 7% të rinj krahasim me atë çfarë ka pasur në fillim, dhe kjo është për lavdi Perëndisë, kjo është një gjë e mirë. Edhe shumë njerëz nuk janë aty. Por për mua është të shkosh tek fillimet, të shkosh tek vizioni, të shkosh tek arsye pse ne u ngrohëm për këtë parë. Dhe jo për arsye praktike apo për arsye të qenit për pasur një kish, na duhet një kish apo gjëra të tilla, por sepse ne jemi kisha e Perëndisë, ne jemi kisha e Jezu Krishtit, pavarësisht çfarë eulli do të bëjmë kurse merit apo guriqoshes apo një emër tjetër sado i bukur qoftë ai, kisha Perëndia ka një kish. Edhe në infraksionet ose kishës, edhe është shumë e rëndësishme që ne të qëndrojmë tek rrënja, dhe rrënja është Krishti. Edhe ne jemi lavdia e Krishtit, ne jemi fitoria e tij. Kështu që ne duhet të mbajmë mend kujt i përkasim. Nëse ne mbajmë mend kujt i përkasim, kjo është shumë e vëllai pasaj kur diku po shkon.
sepse ne dim që i përkasin Prishtinës dhe është ai që na çon atje ku do të çojë. Edhe do të jemi gati për bashkëdhënie për të do të çojë. Besnikëri, është fjala që më vjen më shpejt në mendje. Hir, falje, më vjen shpesh në mendje nga Perëndia. Po vjen fjala mbjetesë, ka pasur po dëshmosh Lord Dëshmiti edhe të vëllezërve të tjerë që kanë qenë përpara që nga fillimi Zoti e ka rritur kishën tonë. Ja shumë sfida, nga shumë situata, ja shumë sulme të koordinuara nga i ligu, unë besoj që do i ligu. Edhe kështu që por besnikëria e Perëndisë në një është qenë gjithmonë diçka e dukshme, e parevueshme. Ne themi që jemi familje, edhe qëse nuk harrojmë që jemi familje, edhe qëse ne nuk harrojmë që ne të na njohin që jemi të Perëndisë, jemi kishë nga dashuria që kemi për njëri tjetrin, atëherë ne nuk kemi gjë të rrezik, qoftë për besnikëri, qoftë për të që është, apo për të tjerë që do vi. Qoftë ne nuk dim të duam njëri tjetrin, atëherë ne kemi problem të madh. Dhe kjo është ajo çfarë unë mendoj për besnikëri që do të vi. Kujdesuni për njëri tjetrin. Që duam të jemi kish, e Perëndisë, do të bëjmë të çfarë Perëndia na mëson. Edhe është urdhërimi i qartë. Ta doni njëri tjetrin ashtu siç unë kam dashur ju. Thot Perëndia. Kisha guri themelit, gëzuar 30 vite të besnikërisë së Perëndisë ndaj jush, ndaj nesh. Zoti ju bekoft, edhe qofshi ju kripa dhe drita që ka nevojë Shqipëria dhe bota. Bekim.